Më dëgjoj me vëmendje. Ti ke gjithë kohës shef, ti je vartisur. Falma, falma ka 4 orë që e shef supi nga komë. Çfarë shef? Skam gjë. Po çfarë je këtu? Çfarë shef? I kam pantallonat të gjata. Fal, o turian, fal, fal. Po. Po ne supin e kemi si shok, po çfarë shikon? Po prap. Oh. O plak, shikon. Është një këtu që është tu. O Juni. Më fal. Fal, çe du, fal, fal, fal. Më fal, Juli. O Juli. Ska si gjomë, bëga si gjomë. Ajde, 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 ajde. Shiko, Juli. Në fakt ke një gabim, se sa po i tha shokut, po shikoja Julin. Nuk ishte duke par mua. Po ajo, më bu. Është një tjetër në gjithë me te shtu. Qa keni, më? Qa keni sot, më? Leri njerëzit jetojnë. Hajde, më dëgjojmë më mëndje. Avash, avash, avash. Juli, tani më dëgjojmë vetëm ti. Ti ke tentuar pa fund ta bësh Cubin për vete. Okej? Okay? Ke 2 vjet që je ngjitur. Tani 2 vjet. Cubi, tani më dëgjon vetëm ti, nuk pa, më dëgjon Juli. Po, ti mbylli veshët, po. Mbylli veshët. Cubi, ti ke dalë 2 herë me Albanon dhe të pëlqen Albano si djalë. Ça tha, ça tha? Mua. Por ka një problem Albano, si nervozohet pak shpejt. Oh. Juli, hey, mund të të ndihmoj për ta testuar. Është pak dimshme ta përdorësh njëri që të do, po e bën ti, e bën ti. Unë sigurisht e bëj. Unë gjithmonë e bëj. E ke zakonti. E bëj, unë e bëj. Dgjoj. Të të them një gjë. Nuk ta tregoj. Është vetëm për mua. Shiko tani. Unë ti e ke parasysh Albanon. E kam parasysh, e kam parasysh, e kam parasysh, pas kam parasysh Albanon. Ai kaçurel si lezeçë. Ai trapi e jo, nuk, jo, jo, jo. E, nese, nese. Shiko, kam dal 2, 3, 4, 5 herë me të. Po, e kam futur unë mik që të më lidhte me ty. A, në fakt, jo, është ndryshe. Ti mund ta kesh futur, por ai në fakt ka filluar të më pëlqej mua. Ishte më mirë ai. Se kjo e të... Sa më cilë, fal, edhe njerë. Pra, unë kam nisur dikë që të futet mik për mu, dhe ai ka pëlqyer ty, ma më dëshiroj. Shikoj, nuk di se çfarë miqësh ke futur ti. Albano pra i kam thënë Albano. Po jo, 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 lere tash, Albano më ka qejf mua dhe ne kemi dal. Okej, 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 dakor, do të thon unë mos shpresoj më ti mbyll to. Juli, po ne tani jemi shok, ma. Unë pasaj jo, unë s'ka parë. Jo, ne jemi shok, më, sepse nuk je shoku im ti. Po jo, më jo, shok jemi sepse unë s'ka parë ndonjëherë ashtu. Si kështu. Urdhë. Çfarë? Nuk i thon, nuk i thua shokut urdhë në shtrat. Jo, po mi mo kemi fjetur. Ti mo djali ke thonë e shok. Jo, jo. Jo, jo, jo. Si ka? Jo, Juli. Kemi fjetur bashk, po është e vërtet, po ti si dy shok. Fal, fal, gjoj çfarë. Kemi fjetur bashk, por si dy shok. Po si më flikemi si dy shok? Pse mos e flet? Po shokët janë të dy me çanga me cup. Po ti ashtu se cupin e kam shokte. Kemi si shok. E pra, si shok. Po thash për të heqë vëmendjen e një çuni tjetër nga ti. Jo, jo, tash se e peti ç'bënte krokodili? O Juli, më vjen shumë keq, unë nuk të kam parë asnjëherë ty si ashtu. Unë tash me Albanon kam filluar të kështu. Më fal, tash. Nga e gjitha kjo ekspoze, ha? Po. Kuptuam që ti do një tjetër dhe do që unë të rri si shit. Jo, si shit jo. Juli, më dëgjon vetëm ti. Për hir të dashurisë që ndjen për të, ti je gati ta bësh këtë rolin e këtij. Palo shoku. Ço është kjo mërturion? Juli. Ço i keni këto mërturion? Me kë flet, më çfarë? U lodha unë me kapullinin, vjen tjetri angultum. Po duhet të jesh një çik me Zotin dhe me shkathët. Okej, shiko, atëherë cup shiko. Të kuptoj, ti kuptoj ndjenja për mua, garanci ti je i lumtur, s'ka asnjë problem. Faleminderit. Kur të kesh kohë? Por ke vetëm një gjë parasysh. Albano, sonë njohu mirë se ti, është jashtëzakonisht shumë nevrik. Dakor? Është nevriku modh, është problematik, kaq më aprish, transformohet. Çfarë thua ti më? Po, nxehet se ka si natyrë, i kanë gjatë mamas vet. Po jo, mëse me femra cilët ndryshe tash i me mua, më sa që më dashura. Po pyetaj femër, mashkull, femër, pyetaj. Thjesht bot është nevrik. Kështu që me kujdes. Por mua nuk ka asnjë problem. Mjafton ti jesh ti e lumtur. Ti po thua që ai është agresiv? Është çik agresiv, kështu që kujdes. Ç'a thua ti? Po ai është duke ardhur, më. Është duke ardhur. Po. Ne duhet kemi një mburoj tash sa i vjen tash. Avash, se kaq agresiv është, më? Është shumë agresiv. Thjesht do t'ja prishësh, nuk do t'i thosh jo po pse i ke flokët kështu, jo po kujdes, jo po nuk do t'i thosh kështu gjësh. Pra gjëra që mohojnë diçka që ai thot. Sa ti më Juli? Ti vjen ta nervozo. Po mirë, ti mundem të ndihmosh mua për diçka. Do dhe të ndihmoj. Po si shok, më Juli. A të lutem, bëje për mua. Të lutem, bëje për mua, Juli. Ha, ta bëjmë mua betat jesi shok? Jo, më mirë, e bëjmë
kam. Me qënë saj po vjen nga momenti në moment, ne do vendosim bashk një kod. Se? Po, do me thënë në momentin që unë do jem në rezik, kur ta shikoj që ai mund jetë agresiv, apo mund të më bëjnë do një gjithë keqe, unë do them fjallën 7. Edhe do fudem unë? Do fudesh ti, direkt. Po falë, po 7 është shumë më cupë. Se më është shumë? Po se, shiko, 1, 2, 3, 4, 5, 7, borit, co pashtë? Jo. Apo do thu 7 vjerë? Jo, direkt 7, direkt 7. A, direkt 7, se dhja, do dormë një, 1, 2, 3, 4, 5, 7, fute vjerë, fute vjerë. Jo, se lo atë qatë njo. Dakor, ta shti, ideja është tu, ti do që aji, që të shosh se si aji do reagoj ku t'yur. Si do reagoj një, do me thënë duat ta shikoj njerë sa impulsivër, sa aja acaruar është, edhe me mua ndërko, E mirë, okej. Sa të tush fjallë 7, do fute me njerë, do ndërhyrë. Dakor? Po. Ik provoj njerë, ik njerë të dera. E, shiko, ku të shkoj unë të shi? Të dera, pra të dera. Të dera. Të dera do hyja i, po shkojnë banjë, pik. Jo, dil, jashtë të dera, se mund të shkoj dhe në banjë a i. Mos shko të bësh biseda atje. Jo, do da bëj këtu. Juli, 7! 7! E, qaka? Bravo, ja kjo ishte, bravo. E provova njerë, sa i vë mund që mishë. Dhe dera, vetëm kujdese, a i mos është duke ardhur dhe qikon. Bo me shtatat, Lali, bo. Në regull, gjitu një katë më lartë, pas taj zbrit pra poshtë. O, Zot. Albano, të gjitha vajzat që ke njohur të kalën prej natyres nervoze. Jo këtu, tha, jo këtu. Dhe reagimeve të fortat. Jo këtu. Cubin nuk do t'a umbasësh për asnjë arsye. Jo këtu. Më mbrëma Esmeralda. Esmeralda, së më ka thirur askush në emërin të vërtit. Të ka thirur, është, ka vënë emërin gjendje civile. Njëherë. Ullu. Ullu, këto lullet i sola nga Franca, është një fshat në jug të Kanës, qëhet Agide Më Pason. Këtë? është një fshat në jug të Kanës, qëhet Agide Më Pason. Po, falem derit, shumë të bugra. Urdhër, ullu. Shumë i sjellë shumë. Ullemi? Po. Diçka për të pirë? Po. Më bëj një birë këshu të madhe, nga ato 20 litroshet, peja. Peja. Më si një fuqi kriko, peja. Okej. Me gjithë tubë të kemë këshu. Për vete... Po i fusje dhalë. Shkishe këshu për t'abur? Gëzuar? Gëzuar. Ardi dhe më pason. Edhe po thosha... Pa? Kur isha aty në Francë... Pa? Kisha... Ishte një gocë. Të dhoma për balë hotelit edhe më fëtoj të hanim diqka. Dolla për dark me të edhe me ndova nuk e ka kjo thash, nuk e ka buzën e cubi tim. O, vërdet e the këtë gjë? E thash me vete. Nuk ja thash asaj se me atë bra seksat natë. Po me ndova edhe kur bja seksat, nuk e ka kjo belin e cubi tim, e kupton? Edhe këte e mendove? E mendova. Apo jathe asaj? Jo, e mendova, staj së mund t'i thosha gjithë, se ajo s'dë gjonte, ajo ishte E të shmëndu, franceze. E kuptoj, okej. Franceze. Me gjitha dhe, më mori ka shumë mali për ty, sa që nuk e ke i denë, sinqerisht. Me të vërtet? Po. Sa është të shtatë? Albano, si kalohë? A mund të vish pak lutëm? Falj një sekundë, lutëm. Si kalohë, mirë? Mund të them diçka të lutëm? Falj njërë. Cubi, mirë? Mirë, mirë, si e, mirë, falj njërë. Më falj të lutëm, vetëm një sekundë, a gjitë më pason. Pa tjetë. Qa kemë? Vetëm një gjë kam. A ke farkosi? Nuk kam, nuk e di, nuk është pia ime, qa do? Ka në frigorifer. O, pas kam frigorifer, o, sa mirë, pas kam frigorifer. A mund t'ja, ta marrë është një Albano dhe t'ja japë është Julit? Ma meri qik farkosin frigorifer. Albano?
Po e marrë unë e dashur, a gjithë më pasun. Faleminderit. E pe moj, e pash, shtatë, vull. Bravo, tipa, a i pati bravo, një bravo, moment. Po isha në banjo. E. Urdo? Faleminderit, Albano. Faleminderit. Yes. Ciao. Faleminderit. Mirë pafshë, mi dashur. Faleminderit. A gjithë më pason. Bravo. Po thoshe. Ku e lam? A, ti, po, ma. Tregoje mua. Buda dhe që. A. Unë sajrë jam jashtë. Po? Mendoj për ty. Vërdej? Sigjerisht. Sajrë dal jashtë, mendoj për ty. Sajrë dal jashtë shtetit me. Po, e kuptova. Dhe tani në këto momente, po ndihem si princ. Okej, edhe unë ndihem si barbarda në shtatë gjuxat! Bane, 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 oho, bane. Bane, mund t'vish pak lutëm? Rof të plago. Qa kemë? Shiko, a i ketë 10.000 lek deri nesër? Jepja. A gjithë më pason? Si kalove. Kam. Deri nesër. Nesër? Pes. Është pes kjo. Dhe gjokë të. Po erdhe prap deri nesër, dhe të bëj një vrim në gjokës këshu. Ka është mrapa, ka është të madhe nga mrapa. Nuk vimë. To. Është miku i Juli. Mirupafshim, Juli. Juli, mirupafshim. Pra, po të thosha, shiko, shkojmë aty të këtë ajo e ardhme e but aty. E butë që ardhme, po e tashme dhe të shumë e fort. Po, mos është shumë e butë këtu, mos është shumë e butë se që duhet. Ja, ja, është e fort, në beso mua. E di mirë. Po, e di. Dëgjo. Aaaa, sa është data sot? 12, që të slidhje ka? Po, unë e dija datër 7! O, 7! Si kalove? Oh, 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 e, nuk duha të kërkoj, nuk duha të kërkoj, e, si e përbu. I sekund, deshta të pysi një gjë. Amon, amon, të du të pysi një gjë. Si sta shënohet pistoni. Ishtë piston që si shënohet. Fal, fal. Si sta shënohet. Pistoni! Oh! Oh! Albano! Albano! Nuk duam, faleminderit. Pra, po thoshim? Po thoshim, të ulemi këtu më mirë? Jo, yeah, ishim aty tash. Po, mund të kthehemi prapë, vemi deri në Francë, kthehemi prapë. Po ishte më pse duaj ajo edhe once in Rome you go to Rome you ask the Caesar, e kupton? Jo, ti ke shumë të drejtë, në rregull. Më angri shpirtin doj. Qa ke, mor? Qa ke, mor? Qa ke? Hajt, mor, dha, pëse i pje derë, fysi shpitate. Jurë, mor, dha, si shpin tënde, pëse i pje derë, se marvesh. Qa po bëje, mor? A, asë gjë. A të shqetsoj, apo? Jo, mor, qa shqetsoj, përbërja me këtë shokën e ushtërisë. E, si po ishte kërë. Po ikte kjo, Ramiz, Ramiz, miru papshim, Ramiz, miru papshim, miru papshim. Pa që fatë? Ramiz, miru papshim, miru papshim. Kotë s'ka lidhe mutit. Qfar është për këtu? Qa është për këtu? Êshtë një kosë. Aha. Po pinde Ramizi, unë po pja një birë, zëmër. U lutit. Edhe qa po bënit ju? Po luajnim shtatash. O, dëmë, luajnë dhe bashkë. Luajnim shtatash. Shtatash! Shtatash!